Mi se erdhë të dashur gafor në letra trofejnë, jam Diana, do bëjmë leximin e radhës për ju. Sot të dashur kam zgjedhur një temë të veçantë, t'ju qortoj pakës. Çfarë duhet të bëjmë, apo çfarë duhet të ndryshosh tek vetja jote që të ecësh përpara? Ndonjëherë nuk është fati të dashur gafor ai që na pengon, por mënyra si reagojmë ndaj njerëzve, si marrim vendime dhe si tregojmë vetes apo si e trajtojmë veten. Le të shohim çfarë mesazhi do na japin letrat sot. Fillojmë me 7 të ajrit. Gafore, filloj me një letër që të fton të përdorësh më shumë mendjen se sa emocionin. Je njëri që zakonisht ndjen gjërat shumë shpejt. Shpesh e kupton atmosferën e një vendi, ndryshimin në sjelljen e njeriu ose një problem para se ta thotë dikush. Por ka një anë tjetër. Ndonjëherë beson aq shumë të ndjesia jote e parë sa nuk i lë vend logjikës ta kontrolloj. Një fjali, një shikim ose një sjellje dikujt mund të të bëjë të nxjerrësh përfundime të menjëhershme. Kjo letër të thotë të mos reagosh menjëherë ndaj gjithçkaje që mendon ose ndjen. Jo çdo njeri është i ftohtë të ka kundër. Nuk të do. Jo çdo heshtje është refuzim. Jo çdo vonesë është mungesë interesi. Ka raste kur problemi nuk është ajo që ndodhi, por historia që krijon në mendjen tënde rreth asaj që ndodhi. Prandaj, përpara se të reagosh, pyet veten, a e di me siguri këtë? Apo vetëm po e imagjinoj? Sepse ky ndryshim i vogël mund të kursejë shumë zhgënjime në të ardhmen, të dashur gafor. Tetshi i ajrit. Kjo letër të them tregon se je në një periudhë ku po analizon shumë gjëra, ka dilema, pyetje dhe vendime që nuk po i merr dot. Por arsyeja nuk është mungesa e përgjigjeve. Arsyeja është se po kërkon garanci. Do të dish gjithçka, do të shkojë mirë përpara se të vësh hapin. Do të dish që nuk do të lëndohesh përpara se të besosh. Do të dish që nuk do të dështosh përpara se të fillosh. Dhe pikërisht kjo të mban në vend. Sepse jeta nuk funksionon me garanci, të dashur gafor. Nëse pret derisa të jesh 100% i sigurt, të humbasësh shumë mundësi. Ka raste kur duhet të ecësh edhe me pak frikë, sepse vetëm duke lëvizur do të marrësh përgjigjet që sot po kërkon kot në mendjen tënde. Mbretëresha e ujit, plot emocione, ja gaforja. Ti je nga ata njerëz që kujdesen sinqerisht për ata që do. Kur dikush hyn në jetën tënde nuk e mban në sipërfaqe, fut në botën tënde, përpiqesh ta mbrosh, por kjo letër të paralajmëron për një gabim që e bën shpesh. Ti e merr shumë personale sjelljen e njerëzve. Nëse dikush largohet, mendon se ke bërë diçka gabim. Nëse dikush ndryshon, fillon të analizosh veten. Nëse dikush nuk të telefonon, kërkon falje të vetja, por jo çdo sjellje e njerëzve ka lidhje me ty. Ka njerëz që ndryshojnë sepse ndryshojnë vet. Ka njerëz që largojnë sepse nuk dinë të qëndrojnë. Dhe ka njerëz që nuk dinë të japin atë që ti kërkon. Mos e mat gjithmonë vlerën tënde gafor, me mënyrë se si të trajtojnë të tjerët. Sepse vlera jote nuk ndryshon sipas sjelljes së tyre. Nuk duhet të ndryshoj vlera jote sipas sjelljes së dikujt tjetër. Kjo letër të kujton se se e rritur shumë nga përvojat e jetës. Ke mësuar të dallosh njerëzit dhe duhet
apo është këshill të duhet të mësosh të dallosh. Ke mësuar të lexosh situatat, ke fituar mençuri, por duhet të bësh kujdes që kjo mençuri të mos kthehet në paragjykim të dashur gafor. Sepse ndonjëherë mendon e kam parë edhe këtë më parë. E di si përfundon. Ky është njësoj si ai tjetri, edhe kështu me radhë. Dhe pa e kuptuar fillon t'u japësh njerëzve një rol që nuk e kanë fituar ende. Përvoja është bekim kur ndihmon të marrësh vendime të mira, gafor. Bëhet pengesë kur nuk të lejon më të japësh njerëzve një mundësi të re. Mos e lër të kaluarën të vendos për të ardhmen tënde. Nuk mund të jetë ky njeri që ke takuar sot njësoj se ai që të ka zgënjur dje. Këtu duhet të keni kujdes të mos para gjykoni, apo intuita juaj të bëhet më shumë para gjykim se ndjesi. Bashkimi është letra tjetër. Ky letër flet për marrëdhëniet, por jo vetëm ato sentimentale. Flet për bashkëpunim, për njerëzit që ecin në të njëjtin drejtim, për lidhjet që ndërtohen mbi respekt dhe jo mbi varësi. Letrat thonë diçka shumë interesante. Ti shpesh përpiqesh të shpëtosh marrëdhënie që në fakt mbahen gjallë vetëm nga përpjekja jote. Telefonon gjithmonë ti, kërkon gjithmonë ti sqarimin, lëshon pe gjithmonë ti, por në marrëdhënie nuk mbahet nga një person, gafor. Nëse je vetmi apo e vetmja që lufton për të, ndoshta nuk po ndërton një lidhje, po mban një peshë. Dhe ka një ndryshim shumë të madh mes këtyre dyjave. Vazhdojmë tek mbretëresha e zjarrit të dashur gaforë, që flet për vetbesimin. Jo atë vetbesim që u tregon të tjerëve, por atë që ke kur je vetëm me veten. Ka raste kur pret që dikush të jap vlerësimin që nuk po ja jep vetes. Pret dikush të zgjedh, të falenderoj, të vlerësoj, por kjo letër të kujton se nëse nuk e sheh vetë vlerën tënde, do të jesh gjithmonë i varur nga mendimi i të tjerëve. Dhe kjo është një betejë që nuk fitohet kurrë. Mbretëresha e zjarrit nuk pret leje për të shkëlqyer. Ajo nuk jeton për duar trokitje. Ajo e di kush është dhe vazhdon përpara, dhe kur jo të gjithë e kuptojnë. Ky është mësimi yt. Mos e ndërto vetbesimin mbi atë që thon njerëzit, ndërtoje mbi atë që di si je. Gafor, këto letra tregojnë historinë e njeriu që ka zemër të madhe, intuitë të fortë dhe shumë përvojë, por që shpesh e ndërlikon jetën duke menduar më shumë se që duhet dhe duke marrë mbi vete gjëra që nuk të përkasin. Ti analizon sjelljen e të tjerëve, kërkon kuptim në çdo detaj dhe ndonjëherë fajson veten edhe kur nuk e as edhe një faj. Përpiqesh të mballësh në gjallë marrëdhënie që kërkojnë përpjekje nga të dyja palët dhe pret që të tjerët të japin vlerësimin që duhet t'i japësh vetes. Nëse ti vetë nuk beson në një gjë, si mund të bindesh të tjerët? Kjo është ajo që duhet bërë pyetjen vetes. Mesazhi i këtyre letrave është i qartë. Jeta jote nuk do të ndryshojë kur të ndryshojnë njerëzit përreth teje. Do të ndryshojnë ditën që do të ndalosh së marr përgjegjësi për zgjedhjet e tyre dhe të fillosh të marrësh përgjegjësitë vetëm të tuat apo për të tuat. Kur të besosh më shumë te vetja, të mendosh më pak për atë çfarë mendojnë të tjerët dhe të pranosh se jo çdo njeri është e destinuar të mbetet në jetën tënde. Beso, gafor, do të ndjesh një liri që prej kohësh e ke kërkuar.